Java para pashkëve quhet javë e shenjtë. Pashkët janë kremtimi më i madh në kalendarin liturgjik të Kishës Katolike, që feston ringjalljen e Krishtit. Tri simbolet kryesore dekoruese të pashkëve janë vezët, lepujt si dhe qerinjët. Sigurisht se festa e pashkëve nuk festohet pa qenë aty ndonjë qiri. Dhe për këtë arsye, ne sot kemi ardhur tek firma Geci Autokton, e cila është një firmë që njihet për përpunimin e qirinjve. Këtu pranë meje është edhe pronari i kësaj firme, zotri Gjok, i cili ka na tregu pak a shumë procesin e formimit të qirinjve. Faleminderit, mirë se keni ardhur. Përshëndetje për ju dhe për gjithë shikuesit e ATV-s. Po qirinjet, procesi i prodhimit është pak i ndërlikuar, por jo edhe aq nëse dikush don, me të vërtetë i don qirit dhe don natyrisht don edhe për kushtim puna e qirive. Edhe domethënë këto qirinjt prodhohen nga parafina. Edhe stearina, po materiali që po hedhet nëpër forma është parafin, edhe një pjesë e stearinës. Parafina është derivat i naftës dhe cilësia e qirive varet nga pastërtia e parafinës, por shumë me rëndësi është edhe fitili që përdoret. Fitili duhet të jetë me origjinë bimore, domethënë i pamuk, nuk guxon në asnjë mënyrë të jetë sintetik, por fitili duhet të jetë nga pamuku, 100%. Edhe mandej dredhja e fitilit edhe, domethënë për cilësi të mirë të qirive do të pas edhe fitilat mirë, edhe parafin të mirë. Sikur buka kur gatun, do të pas yllën e mirë edhe punën e mirë. Çfarë temperature ndoshta do të më qëndru? Parafina temperatura që derdhet nëpër forma është parafërsisht 100-110 gradë. Varet kur është koha e ftoftë duhet me qenë pak më e ngrohtë, për shkak se format janë të ftofta. Edhe pasi që të mushen, tash po e shihni si mushen, to pas disa minutash fillojnë bijnë, domethënë fillon gjizja, edhe duhet me vazhdu prapë me shku të shtu ndoshta 10 herë në një formë, duhet me shku derisa të ngopet edhe nuk pranon më. Masi që të ngopet, domethënë nuk pranon më edhe ftofet, duhet me kalu një kohë, ndoshta 1 orë, 2 orë, derisa ftofet plotësisht, pasi të mushet forma me parafin, rreth 100 gradë, kur të fillon ftofja edhe ngjizja, niveli i formës bie, domethënë i parafinës bie, edhe duhet mos me ndaj gjatë pa i shtu, se nëse rrin gjatë pa i shtu nuk lidhet shtresa me shtresë. Ngjyrat mund të vendosen edhe në parafin direkt, por edhe shumë qiri mund të ngjyrosen mandej, domethënë të futen në ngjyrë dhe të nxerrën. Edhe mund ka mujt atje mu fut një ngjyrë dhe qirin për një herë me dal me ngjyrat në. Njëjtë edhe te aromat, mundesh me janë aromat të ndryshme dhe mundesh me gjujt në të enën atje. Edhe përzihet, janë aromat speciale, ato treten në parafin, edhe mandej, nëse kanë qenë të gjitha në rregull, dalin pa problem, dalin prej formave dhe dalin këto dalin rezultatet e formave. Sa është e vështirë e gjithë kjo punë? A është proces i cili zgjat? Shiqe, unë me thënë të drejten, ne kemi furnizu tregun e Kosovës prej pas luftës me qiri dekorative aromatik, kemi qenë furnizues kryesor, i kemi marrë nga Zvicra. Mirë po, prodhimin e kom një si hobi, do më thonë thjesht hobi si dëshirë, dashuri ndaj qirive, edhe jo për ndoj fitim, se na kem pas qiri gatshëm, cilët i kemi
ofru për tregun e Kosovës, por vetë pikërisht për dashurisë për qerit e kam provu dhe ka funksionu. Do me thonë edhe tash jemi në gjendje me punu qiri prej aty në matë vezhlive, deri te qiriu i madh 2 metra, kjo është rreth 1 metër, po mund të punojmë qiri të ndryshëm, edhe mendoj si jemi të vetmit në Kosovë si punojmë kësi qirish. E thonë drejten, qiri dekorativ dhe aromatik edhe qiri i bukur në Kosovë ka hyrë pas lufte. Se na gjithmonë jemi mësuar me ata qiri klasik, cilët i kemi ndezë vetëm kur s'kemi pas rrim. Nuk kem pas sigurisht në i shprehi në Kosovë për me ndezë qiri për qef, me kriju një ambient. Mirë po, unë u them shokëve se i kom bile pak si në mahi, ju thëmë, ja kom arrit për mi fut qirin dekorativ në Kosovë, fillimisht, firma ime. Nëse s'kom po diçka tjetër, kom mrri për me fut qirin dekorativ në Kosovë si kulturë, si civilizim. Tashti gradualisht qiri po hinë, qiri dekorativ, po përdoret ma shumë për festa, po përdoret për ambiente ndryshme, për evenimentet ndryshme, edhe është si kulturë, po edhe përdorimi i qirive varet edhe nga standardi i njerëzve edhe mundësitë e tyre. I përmenëm pashkët, tash jemi edhe në prag të kësaj feste. Këtu po i shoh disa qiri, po marrë kështu, se po du me i po prej afër. Edhe tregom se nështë sa ka kërkesa rreth këtyne festave për format ndryshme, format caktume, këtyne qirin? Po, për festa zakonisht dhe për evenimentet ndryshme vëzen qiri të ndryshëm. Vëzen tash për Pashkë vëzen qiri në format veve, ma shumë në format veve, dhe tha për tjera festa ndezën, ose për dasma ndezën veçanta si me simbole, me veçanta ose me shkronja, me diçka. Por gradualisht po hinë, qiri po ndezet ma shumë në për familjet shqiptarëve në përgjithësi, dhe shpresoj se një ditë edhe na kemi me nalë rrymen edhe kemi me ndezë qirat edhe me kriju një ambient Më festiv, po thejme ashtu. Ma festiv, ma atraktiv. Jemi të Pashkët, ju vetë se i përkisni besimit katolik. Tregom ju personalisht, ndoshta mënyrën se si e festoni këtë festë. Po, festën Pashkët binë zakonisht të diellën, dhe ne zakonisht i festojmë me miq, me njerëz të afër, me shok, por si vjet për shkak të kësaj pandemisë, duket se nuk do të kem atë privilegj për me pas njerëz të afër, madje edhe ata të afërmit që i kemi në Zvicrën, Gjermaninë, në diasporë nuk do të mund të vinë për shkak të pandemisë, e cila sigurisht na ka qitë shumë të lashe. Po festojmë, vinë edhe shok të mitë, shok të djemve edhe, do me thonë, kalojmë mirë, është një fest pak fest e dritës, si thonë fest e ringjalljes, edhe simbol janë vetët, ma shumë e ma vetë, mandej simbol është lepër, e kem kuptu këto mas lufte, ma shumë. Rishëm qirit të ve, tashti ndezën për Pashkë, për rregullojnë ambientet ty.